shpij prap dal, që të mbledh kanaqe. Se s'kemi buk që të ham. Të fëmijë të vegjel, një bidoj gjupsh nuk kam pasur letë njëve. I kam rritur me ujë me shqeqer, me dhe shqeqerin e merja me të shuetur me biberonat me ujë me shqeqer, i kam rritur. Një pikë që më shkupisha të jetë. Me ujë dhe shqeqeri kam rritur. Ky është rëfimi rëngjetës i kësaj nëne, për fëmijët e saj. Shumë prej nesh janë prindër, dhe kuptojnë shumë mirë se çdo të thotë të mos kesh t'ju japësh fëmijëve. Baba i tyre niset dhe përshkon çdo ditë kilometra të tëra për të ushqyer familjen. Mes të tjerave, ai thotë: Shumë e vështirë. Do të mbreth të tërë fjerin. Çojm që mëngjes edhe vi pothuajse 10-12 natës në shtëpi. Për të nxjerr kafshat në gojës. Do njerë këthejmë edhe pa gjëfare, që s'gjej. Gjithë jetë e ime varet që dalë unë për punë, për kanache, për bidona. Kur s'gjej, këthejmë, kalamajt shikojnë nga duart. Edhe të të vogla thonë, e babi herde, ke si edhe gjë. Po jo me babë, sot s'kam si edhe gjë babi. Nesër. Po kur do vija jo neshtëmi. Edhe bukur gjej që e shikoj që e mirë, edhe atë kam ngre. Bukë që duket e mirë. E shikoj që gjej në kosh, edhe atë kam ngre. E ha një rrun, po pas e shë regull, e han dhe fëmit. Edhe nga kosh i kam ngre. Ka raste që eci me orë dhe nuk gjej asgjë. Fëmijet e mi kanë ngrën edhe nga koshat e plehrave. Të fjalë trishtuese janë pjesë e realitetit tonë. Asnjë prind në botë nuk do të dojë të përjetoj këto sprova të rënda, por varfëria, e cila spyhet për të madhe të vogël, ka rrethuar këtë familje. Dy djemtë të vegjël në mosh, por të rritur para kohë nga sprovat, mendojnë dhe ju vjen keq për babain e tyre. Ata shikojnë atë që raskapite duke bredhur sa në një kosh në tjetrin, me duart e tyre të njoma, por që kanë vlerën e një burri të vërtet, ata dalin dhe mbledhin kanaqe. Nëse i pyet, përse dilni dhe mblidhni kanaqe, ata përgjigjen. Unë dalë që të mbledh kanaqe, se duhet të ndihmoj babin. Kam shenë kur në shekën që mbledhin bidona, në japin bidona, në japin ushqime, edhe gjëra tjera. Unë i mbledh bidonat në për koshan, në rrugës. Kur e edhin një rësit i marë. Unë në shkollë marë 5 dhe 4. Unë nuk kam kohë që të mësoj shumë se dalë mbledh dhe bidona. Fëmijët unë i kam folur, ata më shikojnë mua, kur i ki unë fillojnë dalin ata, se unë nuk i la ata të benë si mua. Babi në shikoj të lodhë, edhe prandaj duhet të mbledh, të ndihmoj dhe babin. Babi nuk mbledh bidona në kanace. Më vjen shumë që mbledh bidona në kanace, se edhe shokët më shajnë. Dhe thomë se i mbledh. Më një them atyre, që do ha, duhet harun.
pasaj ndimojnë edhe shokët. Mbledhin dhe ato për mua. Ndimojnë shumë. Babi më thot më mos mbledh kanaqe, por mëso. Se pos mësove jo s'ke ku të vesh. Kur kisha një ditë mbledhje në shkollë, edhe kisha nxjerr notat të mira, vi në shtëpi me mamën, mami më përqafon fort dhe thot, kështu vazhdo, mos mbledh në mësimet. Mëson më shumë. Do ishin fjalët prekse që të thyejnë zemrën. Këta fëmijë duhet të ishin si gjithë moshatarët e tyre, të merreshin me mësime dhe të luanin me lojrat e tyre. Por ata u detyruan të zgjidhin një rrugë tjetër, të vetëdijshëm për realitetin ku jetonin. Këta fëmijë u bën krah për babain e tyre. Pa shtëpi, në kushte të mjerueshme dhe me fëmijë të vegjël, të vetmen gjë që mund të siguronin me shumë sakrificë ishte vetëm pak ushqim. Vendi ku jetonin nuk ishte i tyre, dhe nuk të ofronte asnjë kusht për të jetuar. Në çdo cep të saj, nuk shikoje gjë tjetër, përpos mjerimit. Me lejen e Zotit, kjo familje ju drejtua shqiptarve. Ajo kërkonte ndihmën e tyre për të dalë nga ky mjerim i skajshëm. Elvisi ishte vetë kontribuesi për këtë familje. Ai u nis drejt bankës për të kryer transfertën. Elvisi nisi drejt banesës së tyre, duke ju dhuruar disa dhurata, por edhe për t'ju dhënë një lajm të madh. Teksa futet brenda, a i shikon që djali i vogël nuk ndodhet në shtëpi. Sa po kishte mbaruar shkollën, kishte lënë çantën dhe kishte dalë. Por lajmi që do të merrte familja e tij ishte një lajm i madh, që duhej ta dëgjonte edhe në mënyrë që t'i gëzohej zemra e vogël. Elvisi del rreth lagjes së tij për ta sjellë në shtëpi. Të gjithë mund të mendonin në ato momente që ai pas shkollës mund të ishte duke luajtur me shokët e tij. Por realiteti ishte krejt ndryshe. Si jeti shpirt? Qa po bëm të këtu mërë zemë? Si në shkollë ti? Ja. Ku janë të? Së shumë shumë. Ne ishim ke shpirë atë, së shumë ke shpirë. Ti më të sute për kërë të se në shpirë. Ne dëshim që ti ishim bashkë me në atëra. Lujs, thu i gjonë gjallë gjithë. Që në ata shmenti, ke kopë mësë është të shpejtë? Shkolla në apën, ke vështirë. Ke kopë mësë është të shkolla? Ke kopë mësë? Se në të shofë të të më koha shumë. Më zi kështë të shkëtë të ti vjen këtë dhe shokët të i kënë ke shpia? Nuk më zitesh? Apo në duja shumë njërë se përndimon familjen ta? Në shpirti hokës, bravo. Kjo është një gjë shumë mirë që të bërë. Që në ke dëshirën në ndimosh familjen ta. Është gjë shumë mirë. Një shpirt? Kush janë ato? Shokët e? Apo si njefë? Shokët. I njefë ato? Qa të thajnë ato t'i ku të qopin? Thajnë gjo apo s'ka në mërzit? Jo, mërzit. Nuk të mërzisin, a? Janë shok të mirë? Bravo. Luis? Disa mendojnë se shqiptarët janë njerës kopratës, si kur janë njerës të qinë, si kur janë malkumë. Kurse unë këto kohë kam njoftë shumë shqiptarë që janë banjërës, janë shqiptarë shumë të mirë, s'ka lidhë me malkimi, janë optimistë që shqiptaria dhe shqiptaria të bëhen shpirt. Kështë që ti, Luis,
hera fundit që vjen këtu. Se që sot e tutje, ti shpirë dhe jetosh si gjithë bashkëmoshatarët, së të kesh nevojë marrë fare këtu më, edhe do të gëzosh shpinë re. Babi ka shku ke puna, edhe ti do jetosh si gjithë bashkëmoshatarët e tuj, i lumtur, i qetë, do kesh kohë më shumë për të mësuar shpirt. Dhe këto shqiptarët e mirë bashkë me ne nuk do të lëmë aty që vish më. Ta udhim të të njëse s'na duhet, ma. S'ke nevoj për te. Ta udhë gjatë aty? Për ti për këtë s'do kesh nevoj. Ti kur s'do dalësh më këtu? Ti je si gjithë një ta, dhe ti duhet jetosh si gjithë ato. Mi? Këto me shpirtë? Së bashku nisen drejt banesës për të zhvendosur në një vend tjetër. Mbledhja e kanaçeve mund të siguronte vetëm një vakt buke, por shpeshherë babai i tyre kthehej duar bosh. Dhe kjo e bënte që të merrte hua te kshicit. Teksa po zhvendoseshin në vendin surprizë, u ndalën pak te kshici, duke i paguar të gjitha borxhet që kjo familje kishte marrë për të mbijetuar. Një tjetër realitet i priste. Sapo hapën derën, u ballafaquar me një shtëpi komode dhe të ngrohtë. Nuk po ju besoni syve. Nëna shpërtheu në lot, ndërsa fëmijët mendonin se ishin në ëndër. Por shqiptarët i bënë ëndrat realitet, duke mundësuar që kjo familje e sprovuar të kishte banesën e re. Përpos banesës, ju siguruaj edhe vendi i punës për Gentin, si dhe një punë part-time për nënën e fëmijëve. Të gjitha këto mrekulli ndodhën për një ditë, saqë Genti nuk ishte në dijeni të shtëpisë së re. Herët në mëngjes ai kishte shkuar në punën e tij të re, dhe kur u kthye nga puna, shkoj tek shtëpia e vjetër. Dera e saj ishte mbyllur. Sa po pa Elvisin dhe Sidritin, e kuptoj që diçka kishte ndryshuar. Së bashku, nisen drejt një tjetër realiteti. Shpia për të pas zili, të agzoni, edhe të jetoni të lumë të rëllasë, sepse e meritoni. Faleminderit. Dhe mbi gjitha këto fëmijët që i keni si engje, këto princeshat e vogla. Shumë, shumë, shumë faleminderit. Që mos t'i marim sysh. Sa i mosh. I pritë që këshume i pabe? Gëndë, edhe ne knaqemi shumë kur mrena i ditë ndryshojnë gjonat në rrënjësore. Unë kuptoj se si e zgjum gjes, si ke pasi motiv për të shkuar në punë. Po arrim ta kuptojmë edhe se sa bukur është edhe kur kthehesh nga puna, gjën që mrena i ditë e bërë me shpite. Por bukuria vazhdon sepse Zoti kështu i bën gjërat që edhe fëmijët i gjenë zbukuruar dhe në veçanti dy princeshat që s'ka fjalë për to. Ne vegzojmë i bashkë me ju, edhe i erë në vejet në dukje, që kur shqiptarët janë bashkë, ato të cilët neve në janë bashkë në gjithë, kjo të regonë që ne mund bëjmë mrekulli, dhe mund bëjmë që brënda pak kohë e shkurëtër, ndodhin gjithë të gjëra ka gjithë bukura, ka gjithë mira. Pra, gjëra shumë të vështira, kur shqiptarët janë bashkë, ku bëgan shumë të leta. Më falenderoj shumë juve, gjithë shqiptarët, ku ndodhen të jenë. Zotin të mafë. Se ku isha, ku ja.
tamam. Gendi, se shpia që ka që bukur sa po më pëlqe, edhe po më dilin çelësat më pastaj. Kështu që para se ta fillojmë, merrja më mirë prej dorët. Merre vlla çelësin e shtëpisë, edhe na e bë kabull ta fillojmë vlla drekë. Shumë faleminderit juve gjithë shqiptarët ku kudo ku ndodhen. Faleminderit. Falenderoj nga zemra. Kemi leje, Zoti ndihmo. Amin. Faleminderit. Kemi leje vlla të fillojmë drekën. Po. Shqiptar, Zoti ju beqatoft që gëzuat këta fëmijë. Zoti ju shpërbleft që ndryshuat jetën e kësaj familje. Lotët e trishtimit u kthyen në lotë gëzimi. Zoti ju shpërbleft.